Në natë 32 vjeçari, Shpëtim Kovaçi, i cili ka tentuar dy herë vetvrasje në ambientet e burgut të Beratit, aty ku po vuan dënimin për vrasje, ka apeluar shtetin për ndihmë. Shpëtim Kovaçi nuk u lejua të merrte pjesë në ceremoninë mortore të motrës së tij Brunilda Kovaçi dhe në kushte të rënduara psikologjike tentoi vetflijimin. E ëma Fatime Kovaçi rrëfen se kreu të gjitha procedura që duheshin për të asistuar në varrimin e Brunildës, të dy djemve që ajo ka në burg, Shpëtimi dhe Eltoni, por që asnjëri nuk u lejua. Po mora vesh nga mediet, si radhën e parë që preu veten me brisk në fytë, tash me 7 qepra, damart e kraut, dhe erën e dytë ka pir ilaç. Dua nga shteti dhe nga policia të di me ato dokumenta që më tha, drejtori i policisë, bekte, qeftikatën, këto, të gjitha dokumentat, ja qova dhe më tha, penges nga mua nuk ke, as nga Tirana nuk ke, e ke nga komisariati policisë. Zgjidhej me komisariatin e policisë, kam vajtur në komisariatin e policisë, ata më than që nuk e kemi ne, e kanë ata të burgut dhe e kanë ata të Tiranës. Tani çfarë do bëhet për djalin tim? Ju lutem, zbardhni çështjen e djalit tim, kush e ka fajin në këtë mes? Fatime Kovaçi shprehet se ka frikë se do të humbasë edhe djalin, pasi sipas saj Shpëtimi ka kaluar në depresion dhe mund të vrasë veten në burg. Po të më vdes ai djal, kush i mban masat? Unë një e çova në vareza, çupër, pra të çup, nuk masua dhe në ceremoninë. Pra na ju lutem shumë, mirë një masa sa më shpejt, të dua përgjigjet sakë dhe dua djalin. Do më vdes i domike dhe fëmija e tjetër, se është me tre fëmi, është me grua. Ju lutem shumë,